القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي نسامو رسول أهل العزاء. قرآن كريم انفاشن ديشن اتردتيت ثوت كروف ديش ابن أبي ابن سلول كريو اي منافقه نمدينة vjen djali i ti Abdullahu që ishte sahab shumë i mirë dhe kërkoj për pejgamberit sallallahu alaihi wa alihi wasallam ti ia jap këmishën e vet për ta mbështjellur babain e tij në vend të çefinit. Ktu është pikë vllavën punona. Punona po du ti kimë shpjegu. Pse po na akuzoj neve që ne bëjmë idhujtari kufër ky pjasa vetë mirë e lypi këmishën e Resullallahut në vend të çefinit mi mbështjell babën kur ai e dinte ç'është munafik. Pse me lypë shefat na pikmishës, pse s'po lypin pi Allahit, kjo ka të sa vi pi asave, pi dashër të Resullat, a nuk o kun kjo një informum, nuk i ka të rëgu këti Resullat, sallallahu alaihi wasallam, që lypë prej Allahut shefat, jo pikmishës Resullat, qa është kjo punë të shkëtu? Pse s'ledzojnë, su kur ti, unë që përledzojnë, edhe me përfitu, pi teksit, tu shumë i pëthët, ishtës, sahabi shumë i mirë dhe kërkoj për pejgamberit t'i ajep këmishën e vetë për të mbështjellur babajn e ti në vend të qefinit. A je din që babajn e kishte ishte kreu i munafikve. Pse me marë këmish? Pse s'ka po doa me një dretu Allah asë dhe gjithë repres drejti? Dhe më thonë pas ka diçka që thirët në gjurë në arbe vesije. Dhe që mujmë për i momisenit vasi. E, thashtu, pejgamberi i adha, pejgamberi Allah sallallahu alaihi wasallam ja paska dhon këmishën për hatër djalit, që ka qenë për i thtarëve të ti, ka qenë për i pasusit të Resullat, ja paska dhon këmishën, e në vend që finit e paska mështim në këmishën në Resullat, edhe e kam vëros. Ta është ma të tje, pas taj u luti për nga merin, e luti kjo sabi, për babën e vetë, e luti për nga merin të ja falë gjenazën, për nga merin u ngrit, ja fali. Ta është hipokriti i parë, munafiki i parë, kriminelli i parë, që i tha? Ymeri, i tha, oj dërguri Allahot, a munafikve për më të përbetuar i afal gjenazen? Kur ti ki frik edhe dashuri, edhe ki honë ki pi, edhe luft ki marë pjesë, me dërguri në Allahot, ma dashri në Allahot, hatmen e mbija, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, po ki ftyrën dërgjegje, mi thonë, ti afal namazin atyre, ose me ju gërval, a është kjo pjesë e imanit? E ka kopë për jokër, e ka ngrej, e ka ngrej për i gëmimin për jokër. Po, po se këtu nuk lexojmë, po amore fjanën, i shodën Allah zë vëgjën, në bashkon dorë për dorë në gjenet hina, edhe me gjithë në pasodë. Këtu nuk, këtu ne kanë hekë, këtu nuk për lexojmë, po qashtu që shtë ati e ka ngrej për këmishe. Atëherë për nga mirë i ja këtheu, largoju i merë, zoti me tha, kërko ose mës kërko, e unë unë për shfrytëzoj të parën, kërkoj falje, ja fali gjenazën e përcolli dhe u ngrit mbi varrin e tij. Por nuk shkoi shumë, u shpall ajeti 84. Ajeti që lexova që tash para juve, që thot Allahu azza wa jall dhe auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, dhe asnjëri prej tyre kur të vdesin mos i afal gjenazën, kur e mos qëndro pranë varrit të tij. Pse ata muhuan Allahun dhe të dërguarin e tij dhe vdishin kryeneç. Pse e marrin Ymerin më afër se pejgamberin Allahu sallallahu alaihi wasallam? A e don Allahu njerin e vrasht? A e don Allahu njerin të gutshëm? A e don Allahu njerin që i den halifetullah, që e ka shru Allahu subhanahu wa taala emrin e vet me emrin e tij? Pse kanë mlef edhe një vjen rron me tërgut vërtetën. Përfëndon muhabeti, që tu përfëndon që tu kuptohet krejt puna. Oh.
بشان الله وجهك في يا الله يا مولا في يا الله يا مولا.